Thot njëri për djetarë, ojo lezër, djeni se uthtime në jetën e kse boti e në dyloj, uthtimi i trupin nga një vend në një vend tjetër, nga vatani për në gurbet, edhe udhëtimi i zemrës drejt Allahu te bare kjo tala. Dhe uthtimi më ndërshëm është kjo i diti. Pra vërtet, trupin dhe njerë uthton nga një vend në një vend tjetër. Mirë po udhëtim real është udhëtimi i zemrës drejt mbretërisë të qijeve dhe të Allahu te bareke ve teala. Mirë po, dini ju vëllezër, pasi që udhëtimet e kësaj dhunjaje, njeriu nuk i merr vetëm se pasi t'i ketë parasysh di gjëra, e ato jenë ushqimi i nevojshëm për të arritë drejt tek pika dhe destinacioni që do të arrije, edhe njohuria rreth pengesave të cilat mundet rastësisht të vinë në rrugë për të arritë drejt tek qëllimi ku ai e sinon. Kështu është edhe udhëtimi i zemrës drejt Allahut Azza wa Jall, ushqimi i cili nevojitet për të arritë drejt tek Allahu Subhane, edhe dituria rreth pengesave të cilat na pengojnë në udhëtimin ton drejt Atij Xhel Xhelal. Ushqimi kësaj dhunjaje dihet, pengesat në këtë dhunja në udhëtimet e dhunjas dihen. Ato vallë ju vëllezër, cili është ushqimi i zemrës në rrugën e saj drejt Allahut Azza wa Jall, këtë na e ka treguar vetë Allahu Subhanahu wa Taala në Kur'an ku thotë: "Wa tazawwadu fa inna khayra az-zadi at-taqwa." Dhe furnizohuni ju njerëz, e dijeni se furnizimi më i mirë është takvallahu, devotshmëria, frika ndaj Allahut Subhanahu. Kurse pengesa të cilët e pengojnë zemrën në rrugën e saj drejt Allahut Xhella Wala, jenë mëkatet me të gjitha llojet e tyre. Andaj edhe ne me lene Allahu Gjellewala do të mundohemi që të flasim pak për dëmet e mëkateve dhe pengesët që ato ja apin zemrës në rrugën e saj dhe të Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Fillimisht duke i përmen disa qështje, e para atyre thot djetarët enne l'asi ju addu min al-mauta. Do më thonë disa pika të rëndësishme për qështjen e mëkateve dhe dëshoj që çdo njëri t'i dëgjon. E lusë Allahu Subhanahu wa Taala të ndihmë më për ne që t'i largohemi atyre. E para ju vëzër, qështja dhe meselja e parë, dijeni se mëkatari të ka Allahu të bare kjo t'ala konsiderot për të vdekurve. Allahu Gjellewala i shpalli Musa sali i salatu e selam dhe i tha: "Ja Musa, i'lem enne awwal men mate indi iblis." O Musa, dije se i pari pe krijesat që vdiqë të unë është iblisi, para si e sa ishtë i pari i cili më bëri mëkat. Për këtë arsye dhe unë e konsideroja të për të vdekurve. Pra Allahu te bareke ve teala, për shkakun e mëkati dhe gjunahit që e bëri iblisi, e nxori nga mëshira dhe rahmeti ti, e nxori nga mbretëria e qiellit dhe e konsideroi tek Ai Xhel me Xhelal për të vdekurve. Po ju vëllezër, goditja e parë që Allahu Gjellewala ja jetë mëkatarit dhe gjunahëqarit, fillimisht sëmohet zemra, dhe më pastaj vdes zemra, dhe si e tij, fjalët e Allahu Gjellewala i duken parallë të popujve që kanë qenë para nesh. Andaj ju e shihni, ju vëllezni, se dallimi midis atij i cili falet dhe atij i cili nuk falet është: ai i cili falet ja ka frigën Allahut Subhanahu wa Taala, se ndoshta Allahu Gjellewala nuk ja pranon këtë namaz. Kurse ai i cili nuk falet, bile dhe tallet me falet si njerëzit që bin sejdë Allahut. Pse? Para se zemrën e ka të vdekur. Për dijeni, o ju robër të Allahut, se gjëja që më së shumti e vdes zemrën është kufri dhe mosbesimi në Allahut. Për këtë arsye Allahu Gjellewala thotë në Kur'an: "Amwatun ghayru ahya." Ata janë të vdekur dhe asë sësi nuk janë të gjallë. I vdekur vallahi, zemër të vdekur ka vallahi a njeri, i cili e digjon fjallën e Allahu Gjellewala dhe e merë për talë atë. Të vdekur e ka zemërën vallahi dhe konsideron të i vdekur të ka Allahu Gjellewala a njeri, i cili e digjon ezanin tjire për namaz dhe talët, talët me ezanin atyre që të rasin. Wallahi i vdekur tek Allahu te bareke ve teala është ai njeri i cili jo vetëm që nuk agjeron, por edhe tallet me agjëruesin. Pika dhe meselja e dytë, o vëllezër, është thon dietarët: "Bi qadri ma yasuru dhanbu indak ya'zumu inda Allah." Çështja e dytë, që është e rëndësishme tek mëkatet, të kemi kujdes se në atë mas
që zvoglohet në mëkati në sirin tanë, a i madhërohet të kallahu të bare kjo të tëre. Gjithë thot kjo. Gjithë njëri për nesh është mëkatar. Gjithë njëri për nesh i bën mëkat Allah. Mirë po, dhe njëri për nesh, pasi që e bën mëkati, e madhëron atë në zemër dhe ka frikë për dënimit Allahut. Ndërsa që kjo, mbërzitije që e ka ndaj mëkatit. Zvoglohet e ka Allahu subhanu e tëre, dhe në shkasa që ndoshta edhe e falë në i gjithë gjithë. Shembul më i mirë për këtë është e ju vlezër, dhe kujtë për nesh i ikë ndu njën namazi sabahut. Mirë po a i ndjen në vetën e vetë keqarë dhe se pse më i ikë usut namazi sabahut. Ndoshta kjo keqarë që ndjen njëri u në vetën, është kak që e më katë të falet e ka Allahu subhanu e tëre, apo dënimi të mosjet si dënimi ati njëri ju i cili i ikën sot namazi sabah, e i ka i gëdje, e pardje, e ka plan që edhe mesë më shokë për sabah, dhe nuk e ka gajde dhe ditë, se si që do ditë, o i ikën namazë dhe i badete. Kjo mos gajde që e ka kë njëri për namazë dhe i badete ndaj Allahut, më shumë më dhërohet më katit e ka Allahus. Apo shembul tjetër, shembul i një vajze e cila ende nuk e ka vendosë që të mbambulesa. Mirë po sa herë që dhe nga shtëpia e saj e ndjenë në vetën e vetë më katit që është duke e bo Allahu. Ndështë është kënë keqarje dhe ndjenje që e ka në vetën e vetë, bënë që më katit të zvoglohë të ka Allahu subhanët ala. Për dalim nga ju e cila dhe sot edhe dje dhe nese dhe nuk e ka gajle se është duke i bo më katë Allahu subhanët. Dhe dhjeni se për shpëblimimi që ja jep Allahu të bare kjo të ala, njeri ju ti cili bënë më katë dhe ndjenë keqarje në vetë, se Allahu te bareke ve teala ndoshta një ditë do t'ja hapet derën e pendimit. Për këtë arsye, ndoshta keni vërejt edhe në vetë ju vëllezër se para se të filloni namazin, para se të vendosni të bëni një ndryshim në jetë, fillimisht të filloni të ndjeni një lloj keqardhje se si në rrugë të duhur. Apo shpesh ndoshta kemi parë në YouTube njerëz se si e kanë pranuar Islamin, thon para asaj vazhdimisht kanë ndjenjë një lloj keqardhje se feja e krishterë nuk është ajo ku njeriu e gjen rehatin. Apo fete tjera kështu me radhë, deri sa i kardi moment edhe e ka gjithë udhëzimi në rrugë në Allahu subhanahu wa taala. Pra keqardhja që njeriu e ndjen në vetën e vet në momentin kur i bën mëkate Allahu, ndoshta ajo shkaku që Allahu t'i jep t'i hapë derën e tobës edhe pendimit. Çështja e tretë në lidhje me mëkatet, la tanzur ila dhati al-ma'siyah walakin unzur ila 'azamati man ta'sih. Të ndërruar vëllezër, në momentin kur i bën mëkat Allahut, djetarët thonë, mos e shihë mëkatin si mëkatin cili është në vete gjuna, por shihë madhërin e atin të cili jetë duke i bërë mëkat e kështë Allahu që e vajë. Të ndërohë lezër, ndoshta lënje një namazit në sirin e ndë njëri për njëshë shumë e vogël si vepër. Ndoshta, elhamdullat, shembul, nëse marim alkoholi, elhamdullat, asë njëri për njëshë nuk është për tjere, mirë po, ndoshta në bëndë dobi për tjere njëzën e fene Allahu. Një shishë alkohol, ku njëri ju e zjatë ndorë, ndoshta i duket shumë e vogël. Mirë po e gjitha jo në vetën e ti, mirë po shihe madhërin e ati, të cilë jetë duke i bërë mëkat, ajo është Allahu të bareke, të bareke. Pra, sa herë që njëri ju dëshirën të i bërë një mëkat, Allahu gjellëvale në të gjitha lojët e saja, kujtoje madhërin e ati, të cilë jetë duke i bërë mëkat, ajo është Allahu subhanahu wa ta'ala. Të gëjjuru në nësi me në haulek e bisede për dhënubi, pika qështë e katët e vëzër, ndryshimi i njëzve të cilët i jemë për rëthteje për shak të mëkateve që i duke i bërë. Qka do thotë kjo? Të ndërur vëzër, ndoshtë të ndër njëherë, vërej ndë një mosbindje, e vërej prindin ndë një mosbindje nga familja, apo burin prej gruas së ti. Dhe çdo herë i fajsojmë të tjerët, asnjë nuk e dim dhe nuk mendojmë se ndoshta shkaku i ndryshimit të njerëzve në raportet me ti, jenë mëkatet që ja ke bo Allahu subhanahu wa taala. Të rrugës se Aisha radiallahu anha i ka shkrujt një letër imam Muawije radiallahu anhu dhe i ka thënë, ja Muawije, i të khilla, o Muawije, ki frikë Allahu, dhe kujdesu nga mëkatet, për arsirë se ato jenë shkak që t'i këthejnë njerëzit të cilët dhe i djetë e lafderojshin nesët të qajnë. Wallahi, shkaku që njerëzit ndryshën, djena lafderojshin e sot më në ofendojnë,
është ndoshta si rezultat i mëkateve që ne i bëjmë me Allahu subhanahu wa taala. Kurse Ebu Derda radhiyallahu anhu thonte: "Liyahdhara imra'un an tal'anahu qulubul mu'minin." Le të ketë kujdes njeriu që ta mallkojë zemrat e besimtarëve. Dikush me të pranishmeve i tha: "O Imam, si ka mundësi që zemrat të mallkojnë ndonjë njerëj?" Thot: "Njeriu i cili i bën mëkate Allahut në vetmi, çohet të nesëm e mallkojnë zemrat e besimtarëve duke e urrejt atë, edhe pse ata nuk e ndjejnë se cili është shkaku i urrejtjes së tij." Wallahi shkaku sepse ndodhin fitnet dhe përçarjet midis muslimanëve sot, wallahi sekreti është i mëkateve. Çdo problem i cili ndodhën brenda në familje tona, me dista afërve dhe të dashurve tonë, vallahi se bebe është mëkati. Për këtë arsye kanë thonë djetarët, njeri ju në momenti që dëshirë respekt ndaj dikujt, leta shenë respektin e ti që e bënë dhe Allah subhanët e lë. Vallahi, o ju mazni, nuk i ka shkatru jetën e njerëzve në këtë dunja, dhe nuk i ka mbush varët me erësirë, e me zjarë, e ditën e gjykimit, me lehtësimin e peshojave të njerëzve, vetëm se mëkatët të cilëtimi duke i bërë. O lidari ke kene malikun, jekull inni le a'lemu, idha edhneb të dhemben, e gjithu dhali ke fi imra ati wa dhemë beti. Imam Maliku, rahim Allahu tala, ka thënë, sa herë që bëj mëkat, Allahu ta të zëvëgjet, i vërej gjurë më të ati mëkati, të gruaja dhe të kafsha. Thonë djetarë sot edhe të këmaqina, kër prishet dhije se ndoshta se rezultati një mëkati. Pasë çështja e pesë e vëllezër, adh-dhanbu qad la yadhhar ta'thiruhu fi al-hal, bal qad tunsa adh-dhanbu wa tusabuhu bihi ba'da hin. Ndoshta mëkatet të cilat jemi duke i bërë, o ju vëllezër, ndoshta nuk shfaqin gjurmët e atyre mëkateve sot, mos të shfaqin ata pas disa viteve. Thotë i Muhammed ibn Sirin, njëri prej dietarëve, thotë në fundin e jetës më goditi një borxh aq i masa që nuk kisha mundësi ta paguaj. Thot, undala dhe meditova në vete, edhe kuptova se ajo është si rezultat i një mëkati që e kam bërë para 20 viteve, kur në një mexhelis e kam ofenduar një njeriu i cili kishte shumë borxhe. Wallahi, të gjitha problemet e jetës që na vijnë ne, jenë si rezultati këtire mëkateve dhe gjunaheve dhe mos bindes dhe Allahu ta se u gjithë, mirë po pasi që jenë të shumë të ndoshta nuk i vërejmë në jetën tonë. Nisjanu Kur'ani ba'de fetra të regohet ka njeri pejtë parve tonë, i cili thotë në fundin e jetës Allahu Gjellewale më sprovoj me një sprovë të madhe, ajo është haresa Kur'ani. Edhe thotë e kuptova se aji ishte si rezultat i një mëkati që e kom bërë, kërë kom qenë në moshën e rinisë. Pika e gjashtë ajo vëllezër, enë dhëmbë qëd jetë rakim o jetë adham, o le jeshtë hërubi i insan. Mëkate dhe gjunahet, ndoshtë të do njerë mund të madhërohen, të rriten, edhe pse njeriu nuk i varen ato. O ju vazhdi, do njeri për njerë do shtë të bënë mëkat si që përmenda më përpara, mirë për ndjenë keqade për mëkatin që ka bërë. Dhe i kthehet Allahu subhanahu teala dhe bërë tëube. Mirë po, ka për njerëzve të cilët i bëjnë mëkat Allahu Gjellewala, dhe nuk kanë turp për Allahu subhanahu teala. Mos pasja turp për Allahu Gjellewala për mëkatet dhe gjunahe që njeriu i bën. Dhe për dy me lekve të cilët ja shkruajnë veprat, është vetë mëkat më i madh se sa vetë mëkati. Për këtë arsye tregon Allahu Gjellewala në hadith kutsi, se ditën e gjikimit Allahu Gjellewala do t'i dhejtot me lekve për mëkatarët dhe do të të khudhuhum, merë një ata dhe hudhni në gjehnem. Kjo është dënimi, një men kalle haja u humini për një njëri i cilë nuk kishte tur për meje. O shpirtu për jambej, sallallahu alaihi wasallam, për shfaqen e avretit, kur njëri është në vetmi, për jambej, sallallahu alaihi wasallam, ka thënë ja, Rasulallah, njëri është në vetmi, Allahu e haku e të stahjami, Allahu është ma me hak që të kështur për ati. Ja, Rasulallah, alaihi sallatu wasallam, sot njëzit jo që e shfaqin avretin kër jenë vetë, a ju nuk diskutohen, për e shfaqin avretin në pranin e prindër dhe në mudhë, bile dhe në pranin e gjithë njëzve dhe nuk kanë tur, as për njëzve dhe të besa Allah të zëqin. Wallahi, u lëzni, mos pasja tur,
Pe Allahu te bare kjo tani në momentin kur njeriu i bën mëkat atij, është mëkat më i madh se sa vetë mëkati. Dhahikuka bi dhanbi a'zam min adh-dhanb. Qeshja yte me mëkatin është më i madh se vetë mëkati. Njeriu i bën mëkat Allahu xhellahu ala, ju që nuk ndjen keqardhje asesi. As ti turprohet te Allahu, bile dhe buzqeshe, bile dhe krenohet para njerëzve. Siç ka thënë në hadith ku pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thënë kullu ummati mu'afa ila al-mujahirin, të gjithë umeti im do të jetë i falur tek Allahu xhellahu ala, përpos mujahirinve. Sahabët radhiyallahu anhum i thanë ja Rasulullah, umeni mujahirun, kush janë këta njerëz? Sa ata të cilët i bëjnë mëkat Allahu te bareke ve teala me vetmi dhe zgjohen të nesër dhe thonë o filan, mbram bona filan mëkatin, e bona filan mëkatin, wa qad bata yassuruhu Allahu alayhi wa huwa yakshifu sitra Allah. A i zgjohet në mëngjes se Allahu xhellahu ala ja ka mbulu mëkatin, a i shfaqet mëkatin e ti dhe krenohet para njerëzve. Pra o ju vllazni, të krenohesh në mëkatin është më i madh se sa vetë mëkati. Thot, huznuka ala fawati dhanbi a'zam min adh-dhanb. Ndjenja e keqardhjes se të iku një mëkat është më i madh se sa vetë mëkati. Një njeri dëshiron të bën mëkat Allahu xhellahu ala dhe niset për në vendin e mëkatit. Merr bojë një pengesë në rrugë dhe ndjen keqardhje. Nuk arrit të bëj. Thon dietarët, kjo mbërziti që ndjen për mëkati që nuk e ka bën, është më i madh se sa vetë gjunaji. Edhe fundit, thot Ibn Qayyim al-Jauzi rahimahullahu ta'ala, ndjenja e njerëzit, dëgjoni këtë vëllazë. Ndjenja e njerëzit në një natë prej netëve kur i bën gjuna Allahu xhella wa ala. Friga e tij, kur e shet dritare se si lëvizën nga një erë e cila frin, është më i madh se sa vetë mëkati që e bën. Njeriu la ilaha illa Allah frigohet kur luan dritarja nga era e madhe, e nuk frigohet për shikimin e Allahut azza wa jalla. Për këtë arsye pejgamberi sallallahu alaihi wasallam hadith la taj'al Allah la taj'al Allah aghwanu an-nadhirin ilayk, mos e bën Allahu shikuesi më të ulët në sinin tënd. Më thanë ne kemi bindje të gjithë se Allahu na shet. Si thot Ibnul Gjozi, ku shi bën mëkat Allahu me bindje se Allah nuk e shef, ka po kufër. Dhe vetë ka thënë Rabbi rahimullahu ta'ala, ja Rabbi, nuk të kom bën mëkat, se unë mendoj që ti nuk më shohë, se kjo është kufër. E asë nuk të kom bën mëkat, se unë nuk e madhuroj shikimin tëndë, mirë po nefsi, ja Rabbi, nefsi. Dhe në të gjithë dhe dimër, vlasi se nefsi në ashtim për të bën mëkate. Për qëllimi i këtire fjallëve është që të përkytin veten edhe ju, sidomos në ditët që na presin, ditët e sfidave të verës, ku shfaqet lakuricia, në një anë, në anën tjetër, sfida që e kemi o ju vllaznim me këto mjetet e informimit, ku vinë dyshime të ndryshme nga të katër anët, dje një njeri ishte në safin e parë, e sot ka shkon safin e fundit ndoshta, e tjetri, deri dje kishte mendime për Allahun xhellahu ala të mira, sot merret me filozofi e parallë, ku ta dion, se bepe ju vllaznim që shto Facebook e ku ta dion këta mjetit. Dhe më dhanë jemi para vetës ka që sprovave të dyshimeve që në vinë nga njërës të ndryshën, e sprovave dhe fitneve të epsheve. E lusim Allahu subhanahu wa taala që të nga përforcon. Dhe më mund sagiru në katë të sabu bi sëbë bi i belaj adhime. Një qështje tjetër shumë e rëndësishme. Një mëkat i vogël, ndoshta mund të sprovon Allahu xhellahu ala për shkak të ti me sprova dhe belaje të mëdhaja në të ti. Shembull që shpjegon këtë, Ademi alayhi salatu wassalam u robër të Allahut, doli nga xheneti Allahu xhellahu ala dhe u sprovua me sprova të kësaj dhunje, ai dhe bijtë e tij deri në ditën e gjykimit për shkak të një mëkati. Edhe atë ju që ishte mëkat i madh, Allahu xhellahu ala ja lanë trashëgimin e tokën e xhenetit dhe e ndaloi të prekën vetëm në një pemë. Ademi alayhi salatu wassalam, ju që e lanë namazin, Ademi alayhi salatu wassalam, ju që la falënderimin dhe Allahu ta zëvojë. Ademi alayhi salatu wassalam, ju që ju afro alkoholit edhe moralitetit, asesi vallahi. A i vetëm se ju afro një pëllë të cimë e kështë ndalu Allahu xhellahu ala ta prekën, atë ishte shkak që i mëkat i vogël në ju vllazni, që të zbrit Ademi alayhi salatu wassalam në tokë dhe të sprovohet a i dhe bitë e ti i denjë ditë në gjikimi me të gjitha sprovat të dunjasë. Për ndoj që ndoshta tash në këto momente do të kishim qenë në xhenetet e Allahut subhane. Ejubi alayhi salatu wassalam, a keni dëgjuar ju robër të Allahut për Ejubin? Një prej pejgamberëve të mirë të Allahut subhane ve teala,
të cilin Allahu Gjellewala e sëpërvoj me një sëmundje aq të rëndë, sa që edhe insektet e tokës ja hajshin trupin, deri sa thuhet nuk mbeti nga trupit i gjë tjetër po zemrës edhe gjuhës. Në atë moment, i vdiqet të gjithë fëmijët dhe gjithë familjarët për posë gruesë të ti. La ilaha illallah. Cili për njësh është sëpërvoj me këta sëpërva? Ka dikush për njësh? Dhe a dim dhe një rast që kashtë në këto momente në këtë dunja që sëpërvoj me këta sëpërva? Dhe Ejubit alayhis salatu wassalam thuhet që kur i erdhën insektet e tokës që të hanë zemrën dhe gjuhën e tij, në atë moment ju angu, ju njerëzve, Allahu Azza wa Jalla. Rabbi, inni massani ad-durru wa anta arhamur rahim. O Allah, më ka godit një sprovë madhe, ti je më mëshiruesi subhanallahu teala. Dhe e luti Allahun Azza wa Jalla me emrat më të bukur, ti je mëshiruesi, mëshiruese. A thu valë cili ishte gjunahi dhe makati që e bërë Ejubi alayhis salatu wassalam e që sprovoi Allahu subhanallahu teala me këtë gjendje? Për Ibn Qayyim al-Jauzi transmetohet në transmetime se një njeri i dobët, i ngrahtë ka ardhur Ejubi alayhissalatu wassalam para sprovës dhe i është lutë Ejubit që ta ndihmon kundrejt me zullumqarin. Ejubi alayhissalatu wassalam rënë në pakujdesi dhe nuk i ndihmoi. Dhe as nuk shkoi që ta ndalon zullumqarin nga zullumi. Ditë që rënë së përvoqën Reshatin, pështë me njeri e në qështet e politikës, zullumqarët me nuk i ndalin, nuk i prekin, vetëm për arsye se nuk e ka ndihmu atit të citi është bërë padrejci, kundet një zullumqari dhe nuk ka shku të ndalën zullumin e ti. Allahu te bareke ve teala e sprovoj me sprovën, me sprovën, me të cilu sprovën. Kale ba'duhum, kullema edhneftum zemden, ahdeth Allahu lekum min sultanihi ukubeten, ka thanë dikush për të parëve tonë, sa herë që ne të shpikim një mëkat, Allahu te bareke ve teala shpikën në mbretërin e ti, një lloj për llojve të dënimeve. Për këtë arsye pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na ka treguar që në fundin e këtij umeti, kur njerëzit e lanë dinin e Allahut Azza wa Jalla, dhe lanë luftën në rrugt të Allahut subhanehu, pritni edhe sëmundje të cilat nuk kanë qenë të njohura tek popujt që kanë qenë para jush. Pra ju vëllazni, ndoshta një mëkat që ne e bëjmë në jetë është i vogël në syrin tonë, mirë po mund të sprovohemi me atë mëkat me sprova dhe belaje të ndryshme. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot kujt i ikë namazi i gjendis është më e lehtë për atë se sa të humbet familja edhe pasuria. Imagjinoni nëse në një moment të bën dikush telefon dhe thot ajde se është djeg shtëpia me gjithë pasurinë që e kem brenda edhe gjithë familjarët që janë atë. Vesh namazi i gjendis o pejgamberi sallallahu alaihi wasallam nëse i ikë njeriu është më e rëndë se sa për një njeri që i e hum, i humbet familje dhe pasurija ti. E dhënumu beridur kufër, një qështje dhe mesele e rëndësish në gjithashtu, është se mëkatet jenë posta e kufërit. Oju, lëzni, ndoshta ne mendojmë se iblisi e synon që ne të arim në kufër dhe në mosbesim bërnda natës e dhe ditës, jo vallahi. A i fillimisht, apo në plan programin e thirjes së ti dhe devimit e njëzë e ka që të njëri për njështë ale namazin për dhena natës e dhe ditës. Jo, vallaj. Iblisi i shfizon mëkate dhe gjunahet që ta shpirë një dhjumë dhejtë e kufri. Fillimisht duke lanë dërshna namazet sunete, pase duke lanë dhikri, pase prej në safin e parë duke falë në safin e ditë, e në safin e tre, e dikur duke i vonu namazet, falë ma vonë e kështë merat, dhe e në sanjeriju e në namazin. Deri sa njeriu elen edhe imanin edhe besimin. Edhe fundit të jullas nejtëre, në qështjet që jenë të rëndësime për mëkate, dhe mëkateve, se gjunahe të ju robër të Allahot, do të në nëshmojnë dhe do të në përbuzi në momente kër ne më shumë kimi nevoj që të në ndihmon t'i hush. A ishë momentet e fundit të jetës. Sa e sa njerës dhe u është kujtu në momentin e fundit që hadithi La ilaha illallah Muhammed e Rasulullah, mirë po aji nuk ka pas mundësi që ta thot atë, por e ka thanë gjëmë me të cilë ka qenë më shumë i prokupun në jetën kse kote. Sish nëse ju kujtuat para disa viteve një për rastëve që të goni për kajnë e gjëzit për njëri për njerës e i cili vazhdimisht në jetë kalujtë shahë, edhe sa e që është tirë e zani për namaz i ka thanë për pasi kse loje. Kur dikush për të pranishme me në fundin e jetës i të thuj La ilaha illallah, shëtë mëkati dhe gjunahi, të
si na je bënte gjatë jetës, e nëshmoj në momentin e fundit, ai nuk e këtha shahadetin, por e tha shahmat, edhe vdiq, në hudhu bila. E tjetëri të regon nga njerëzit që është prezent është në këtë gjami, për njëri bita afave, i cili gjithë jetën e ka kalu duke i ngru programe e televizionit. Edhe kër e ka dëgjuar zani, nuk i ka një kjo shpërgjigje asaj. Në momentet e fundit, dikush i ka thënë në filan, thuj la, ila ila la, fa, një ma digitojnë të dy programe. Do më thënë mëkatë dhe gjunatë, u mazni sot, në këto momente, do shtajnë të vogle në shikimin e njëri për neshë. Mirë poj, ato jenë të cilat do të përbuzin dhe do të nënçmojnë në momentet ku ke nevoj më shumë, që dikush të të nero. Për këtë arsirë teme, u mazni, kini frikë Allahun të barë e kërë. Ta madhërojmë Allahu gjithë vahve, sa i cilje e madhëron Allahu, i madhëron urdhër dhe ndalesat e Zotit. Të madhërojmë Allahu subhanu tala, të kemi kujdes për mëkatët dhe gjunarë. Vallahi, ato mëkatët i e që ta shkatërin, ligjen të me në Allahu në zëvë gjithë. Mëkatët të ju vazni i e shkaku që ta shkatërin, raportet e tua me familjarët e tua. Mirë po dijeni se prej shkaqeve kryesore që Allahu Gjellewala të t'i falë në mëkatë dhe gjunaës, se si që ka thënë për Peygamberi sallallahu alajhi wasallam, kullu bani adam khata, të gjithë bijtë e Ademit janë mëkatar, wa khairul al-khata'un at-tawwabun, mirë po mëkatarët më të mirë janë ato që i pendohen Allahu, është pendimi dhe krimi. Mirë po ne e dimë se prej shuruteve, kushteve të pendimit, është njeriu nëse e ka pasur prej mëkateve të tij, mos falen e namazit, pendimi është të fillosh namazin. Nëse ka qenë mëkati të cilin je duke bërë alkooli, pendimi është që ta lash alkooli. Nëse mëkati që je duke bërë zhveshje në rrugë, pendimi është që të veshësh ashtu siç të ka urdhëruar Allahu dhe pejgamberi i tij sallallahu alajhi wasallam, dhe siç është i kënaqur ai xhallahu ala. Gjithashtu ju vëllezër për shkaqeve për të faljes të mëkatit, kethratul hasanat, veprimi veprave të mira se pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thënë se me të vërtet veprat e mira, ishin veprat e këqija. Elus Allahu te bareke ve teala, me emrat e bukur dhe cilësitë e larta, që të na falet dhe të na mëshiron. Elus Allahu xhellahu ala, që këto fjalë të ishin një lloj përkujtimi për vetë dhe edhe për ju. Në këto momente, si shtamo ju vëllezër që jemi në ditët e fitnëve dhe të sprovave, dhe kemi nevojë që dikush na kujton në Allahu subhanahu wa taala, kemi nevojë dikush na bën një lloj përkujtimi, nga se siç ka thënë Allahu xhellahu ala vetë në Kur'an, u edhe kërë, fe inë e tikra të në fërë mëgminin, përkujto se me të vërë përkujtimi ju bënë dobi besitarve, e lusë Allah më gjellëvala që të bënë dobi në këto fjallë dhe zjatë i thamë, dhe të jenë argument për ne dhe jo argument kundër nesh, e lusë Allah më gjellëvala që të nështë në tjenë dhe